Kryekontrolori i shtetit Mustafa Kërçuku ka paraemruar sot hajdutët e ndjemave humanitare për kallëzime për ndjekje penale në prokurori. Para Komisionit Parlamentar të Ekonomisë e Financave, Kërçuku ka propozuar të ngrihet një njësi të posaçme qeveritare që do të mbikëqyrin shpërndarjen e ndjemave për refugjatë kosovar. Për sa i përket krizës së refugjatëve, kryetari i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave Arben Malej i sugjeroi qeverisë të kërkojë nga donatorët shumën prej 160 milionë dollarësh për rimbursimin e shpenzimeve buxhetore.